Fundim Gjepali është shef në Rom, në Tiranë dhe në Shijak. I ka fut të tre, Rom, Tiranë, Shijak. Është shef nga më të njohurit, unë e kam takuar në Itali ndoshta 20 vjet më parë. 20 vjet, po. Më thanë ka një kuzhinier shqiptar që ka bërë emër, është nga kuzhinierët më të mirë të huaj në Rom, shkova e takova, më dhaj shumë të haja, sa ndarë nuk flia dot në hotel. Po historia është shumë interesante, historia ti është historia tipike e emigrantëve shqiptarë të viteve 90, pjesa më e madhe të cilëve ju ndriti fati. Fundim, sa vjeç ishe kur ike? 14 vjeç sapo i kishte mbushur. 14 vjeç. Se gjithë emigrantët ti ishe nga fshati Gjepala e Shijakut. Gjepala e Shijakut. Kishin ikë të tjerë para teje? Po, fshati ishte zbrazur si gjithë fshatrat shqiptare në atë kohë. Në cilin vit ike? Në 96-ën. Ishte faza e 2 e 3 e emigrantëve shqiptar. Faza e 2 të ikën të parët me 91-shin, 90. Rrymat që janë her pas here. Dhe ti ishe 14 vjeç. I kishe mbush apo si kishe mbush? I kishe mbush 14 vjeç dhe ishte me çfarë ike? Me gomona në atë kohë. Si ike me gomona? Trego pak si ike me gomona. Nga Vlora. Si që gjithë tjerët me nga një Vlora. shqiptar. Po sa lek të bëri? Akoma mbaj mend duket e 450.000 lekë vjetra në atë kohë. 450.000 lekë vjetra ato shumë kanë qenë sot. 96, jo dhe shumë po. Por 96 sot i ishin janë ja 2 milion. Normale ishte ajo fryma e asaj. Po i gjete lekët i 14 vjeç? Babai që investoi në ato. Po përcolli vet babai? Po, përcolli vet ishte dhimbje shumë e madhe sepse ato kanë qenë gjithmonë me mentalitetin për t'i majtë fëmijët aty dhe gjithmonë më përmendte, mungon nga 3 vite që nuk e kam më dhe më thonë mua të kam si humbi më të madhe që të kam në emigracion. Që hike. Pra babai çoi vetë në Vlorë? Po, dhe pastaj kur bëm investime. Sa veta ishit në 20 sa vete në atë kohë. Ku zbrite me gomonë? Në Ostuni. Në Ostuni. Pra hipen në Vlorë, natën u thua? Më ftuan një herë, ndodhi diçka, më ftuan një herë në komunën e Ostunit bëshin një event kulturor për Shqipërinë dhe emigracionin e këto, dhe ku më thirrën, thashë, kam një lidhje shumë të mirë me Ostunin. Se ka i gjiri aty me gurë, thash, aty kam zbrit, dhe ishte më të vërtet, pas ka për treguar, kështu, po ka gjithë si puna ime ka pas. Po ti nga Vlora, natën, Po natën, e man me në udhtimin apo duhet si ëndër? Jo, ka qenë një udhtim i qetë, mbaroi shumë shpejt, po isha erojeve që pjesa më e vështirë ishte që mos ta kapte policia, se policia italiane ishte në atë kohë ishte shumë aktive. Po. Shumë aktive dhe pastaj u ambientova goxha fillim. 14 vjeç zbrite në Ostuni. Në Ostuni, pastaj ika në Rom tek njerëzit e mi që kisha atje. Kishe familjar? Po. Nga Ostuni në Rom si shkove vet? Me tren. Vet? Me tren, po. Pastaj më morën pak fare. Nga televizioni si gjithë shqiptarët që mësonin ato nga ndeshjet e futbollit që shikonin këto gjërat bazike. Pastaj e mësova shumë shpejt italishtën dhe aty duke nuhat se kush është puna më e mirë me të dhënë mirëqendje sociale. Po ti hipe 14 vjeç, pa ditë asgjë, fundim ti more trenin edhe shkove në Rom. Akoma e mbaj, i kam ruajtur edhe biletën. E ke ruajtur biletën? Po, i kam ruajtur edhe biletën. Gjithë edhe i kam ruajtur mos pyeste policia. I kam ruajtur dhe lekët që më kanë tepruar në atë kohë. Pse sa lek kishe me vete? Ishe ato liretat e dikushme që më mbaruan. Sa da babai? Duket ke 5-60.000 lireta që ishin në atë kohë. Kanë tepruar disa dhe lekë shqiptare. $30 ishin në atë kohë ato. Edhe i kam shkruajtur ke lekët, i kam shkruajtur dhe datën kur kam arritur. Është shumë kështu tani është si figurative me e treguar, për në atë kohë. Ti kurseve dhe ca lek nga ato? Jo, që të përuar në atë kohë, po domethënë kanë qenë momente shumë të që. Shkove në Rom. Po. 14 vjeç. Çfarë moshe fillove punë? Atëherë, në atë moshë ishte ilegale me punuar. Patjetër. Domethënë nuk u lejonte me punuar. Fillova nga fillimi nga magazinier, punoja ndihmës dhe ndërtimës. Kështu ishin atë kohë. Të merrni pa letra. Po, pa letra, ti ishin në atë kohë. Pastaj avash duke. Kur e ke marrë çfarë moshe e ke marrë rrogën e parë? Rrogën e parë kam marrë shumë shpejt, sepse me atë njerëzit që kisha atje më ndihmuan shumë shpejt me hyrë në sistemin e punës. E kam mbaj mend ka qenë 800.000 lireta. Ja nisë gjithë babait siç e kisha. 800.000 lireta ishte rroga e parë. Ti dhan dorë ata. Po dhan dorë. Po si ja nisë babait? Me njerëzit që në atë kohë udhtonin. Ti gjithë rrogën të gjithë. Po vetë me çfarë do jetoje? Po, ashtu ishte mentaliteti atë kohë, ishte mania për të shumë. Po jetoje ke njerëzit që ishin aty. Po në gjithë rrogën ja dhe babait. 14 vjeç. 14 vjeç. Dhe ishte gjithmonë i lidhur me vendin tim dhe kur lindi agriturizmi ja kisha si sfit në kuzhinë si hyra. Jo, në kuzhinë ku ishim i vogël në fshat, njerëzit e mi janë marrë gjithmonë me rritje kafshësh, blegëtorie dhe gjithmonë kemi poster, viça, gjëra dhe unë ndihmoja. Dhe
automatikisht krijova një manualitet me bërë këto punë. Se si bëheshin, do të dihet apo anatomia e kafshës. Edhe ishte një agriturizëm që fillova në atë kohë, dhe ato ishte një agriturizëm i kompletuar me dyqanin e mishit, për punishtën e djathit afër Romës, në provincë, i kam shumë miq ato, i kam mbetë shumë miq, dhe i kishin gjithë sistemin. Dhe unë tha, ishte një ndihmë sa aty që mungonte tek dyqani i mishit, dhe më mori, më tha mua, do punosh këtu, do t'i ndihmosh. Dhe unë ndihmova, ai më pa që prisja mirë, edhe pastaj prisja mish dhe për kuzhinën. Dhe shefi kuzhinës më pa. Tani është si baba im. Ti fillove të prisje për të ndihmuar ata, ai pa që prisje mirë të vurit e mishi. Po, më vurit e mishi. Pastaj kuzhina shefit pa që ti e bëje mirë prerjen. Tha, dëgjoj, është më mirë që ta kemi, tha ti pronarin atë kohë. I tha, është më mirë ta kemi në kuzhinë. Tha, sepse është shumë i aftë dhe ka një energji. E shikoj, edhe më vendosi aty, kam punuar me atë shefin goxha vite, dhe ai më transmetoi ADN-n e kuzhinës, mentalitetin. Ti ishe 15 vjeç. 15 vjeç, po. 15 vjeç. Pastaj fillova duke studiuar kurse dhe shefi që ishte në atë kohë më ndihmoi shumë me kuptuar rrugtimin e duhur që duhet bëja. Me mori me bërë sezonin veror në plazh në atë kohë, më shumë të ri, më dha dhe mundësi ekonomike që të fitoja. Dhe pastaj kuptova mekanizmin se çfarë duhet bëja dhe u formova. Po kështu ishte si gjithë shqiptarët imigrantët historinë që ti i shikon përpas. Sa vjet punove në kuzhinë atje në agroturizëm? Kam punuar 4 vitet e para kam punuar aty. 4 vite. Aty më ka shërbyer shumë si nga ana e formimit. Aty u bëre mazhoren. Po, aty kishe drejt pune. Aty punë dhe atë kontratën e parë aty e kam me letra. Aty e kam dhe aty mora dhe formimin tim nga ana teknike, që ishte shumë e rëndësishme. Se ti nuk di asgjë. Asgjë, por punë nga për multiplinimin e djathmit, konservimin e produkteve non-fast. Dhe kishe mundësinë të punoja me një gjenerat njerëzish si aty që quhen ata gjeneratës e Republikës parë, që ishin në moshë të madhe dhe ta tregonin zanatin pa. Ishin të mirë si mjeshtra? Shumë mirë, dhe njerëz shumë të mikpritës. Ajo është një zonë shumë e djathtë kur ishte në provincën e Romës, po me një pritje shumë të madhe. Dhe kur e mendon tradicionale, konservatore. Shumë konservatore, po me një mikpritje shumë të madhe, sidomos njerëzit që punojnë. Mua i ndjes shumë i respektuar dhe shkoj shpesh aty. Dhe kur fillove te Antikoarko? Unë aty pasi kisha bërë, pastaj me kapin pas agriturizmit, me kapin një fazë për të bërë eksperjenca, stazhe në lokalet më të mira. Punoja në verë, në plazh, shkoja te lokalet e mia pa lek me punuar, se nuk të hynin dot, se tani duket kështu normale. Po para 25 vitesh kush t'i hapte dyert në hotelet 5 syje, shumë e vështirë. Pastaj njoha një person në një hotel që bënte goxha evente, ishte një shef shumë i famshëm, ai më ndihmoi, mori aty, po bëra disa eksperjenca në zonat e rëndësishme të Romës. Pastaj po kërkonin një shef kuzhine tek Antikoarko, ndihmës shef, dhe ku morën edhe më thanë që ka më i mirë se sa shefi që kishin në atë kohë. Me majtën në kohë dhe aty më dhanë mundësinë më rrit dhe... Sa vjet ke që punon në Antikoarko? Kjo është viti 18. Viti 18? Tani edhe menaxhon në restorantin? Po, kam vite, bërë 5-6 vite që thuash... Pra nuk je vetëm shefi i paguar, po je menaxheri? Po, mbi 6 vite që jam 100% komplet menaxhuesi i gjës, jam ortak me familjen që e ka pas dikur. Avash, kam blerë kot. Familja vetë është të req, ta ka lënë ty dhe merr përqindjen e saj. Merr përqindjen e saj. Pra ti je si përmarrësi i Antikoarko. Kemi marrëdhënie shumë të mirë. Nganjëherë duket njerëzit më thonë, po si ri ka shumë për të rigjeneruar, dhe unë them, ja, si puna jote me opinionin. Pasioni i madh të rigjeneron. Pundim kur vendoset hyje në Shqipëri? Atëherë bashkë ishim në atë kohë që frisim që u takonim bashkë, që më ftoi edhe ti në program, dhe e mundova me kuptuar çik me Shqipërinë, pastaj më ndihmoi dhe ana mediatike. Fillova me kuptuar. Në cilin vit hapët Padamin? Në vitin 2016, po kishim filluar përgatitjet në fund 2015. Si duke Shqipëria në 2016? Ishte shumë e çuditshme. Më kujtohet si sot, sepse na ndihmuan dhe ato ortakët e mi të Romës, Antikoarko, ku hapën Padamin me startupin, me të gjitha, dhe më kujtohet gjëra e parë dhe donin ai ortaku im që tani është bërë për Rahmet në 2018 nuk jeton më, dhe më tha do ikin të shohin pazaret. Po. Kupton? Po. E qova unë, ishte pazari i ri komplet i shkatruar me lutës në 2016, akoma s'ishe mbaruar këto, s'ishe filluar. Dhe më tha ti mendon ata që bën Rom do ta bëj këto, ishte peshk për tokë. E pamundur. I thash do ja dalim se s'bën. Tani ka ndryshuar? Po, absolutisht. Ka ndryshuar? Po. Ka ndryshuar konsumatori, sepse konsumatori që i vendos. Si shkove tek atëherë unë agroturizmin unë kam pas gjithmonë aty e ke nis dhe jetën tënde. Aty po, unë aty e kisha fiksim sepse gjyshi im ka qenë shumë i lidhur me atë, ka qenë pronari, po thuaj se i një pjesë dërmuese të fshatit, dhe ku i ka qenë ai pjesën e fundit të jetës vet, ishte i smur dhe neve nipër vetë na transmetonte dashurinë
tokat e veta, pronat e veta. Dhe ne kishim një tokë Buzlumit, që ai na kishte bërë si tokë të shenjtë. Po. Dhe aty e fiksova se aty e doja ndërtoj. Aty e bëre? Aty e bëra. Aty ku gjyshi e quante tokën e shenjtë. Po tokë të shenjtë se ishte lagu, kishte lumin Erzen, ishte për ujitjen, ata shikonin nga ana bujqësore. Nga ana bujqësore dhe aty e vendosa me bërë. Dhe kishim një ndërtesë të vogël dhe i thash babait do ta bëj këtu dhe ishte në fillim ishte pak pesimist sepse s'kishte as rrugë, tani është asfaltuar. Janë kushtet Antico Arco është në vendet më ekskluzive të Romës. Padami është në qendër të Tiranës. Kurse në Gjepal duket sikur ke shkuar. Po kur e hapa ndodhi goxha, sepse pata edhe marketuar goxha nga ana marketingut. Në kohën e 2 vjeçarin e parë që hapëm në Shqak, kanë folur mediat më të mëdha të botës, Vanity Fair, Condé Nast, gjithë El País. Po, edhe ishte shumë e pasionuar kjo historia e vërtetë që unë i tregoja, kupton, nga fshati, tokat e fshatit, të gjyshit, të marrë nga komunistët, pastaj të Rimëkëmbra dhe unë atë vend nuk ka qenë më shumë se sa diçka ekonomike. Ai ka qenë është një takim që unë takoj me njerëzit e mi. Me fëmirin tënde, me kujtimet me paraardhësit e mi. Vetë vendin e ka zgjedhur gjyshi. Po, gjyshi, babai im me këto. Turizmet ka ecur Shqipëria? Ka ecur goxha. Dhe kohët e fundit po rritet së shumë dhe standardi. Sepse edhe varfërinë që kemi pas, kur e hapëm agroturizmin në Shqak, jemi sajuar edhe nga ana ekonomike, me kredi, me rimitanca që kishim krijuar nga jashtë, dhe ne ishim të gjithë vetëdijshëm si puna ime në gjithë Shqipërinë që nuk ishim në standarde shana kërkon. Shqiptarët kanë punuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Absolutisht. Kanë gjesh popull më punëtor në emigracion se Shqipëria. Absolutisht. Edhe kur hapa ajo ishte e kaloi buxhetin tim mbi 3-4 herë në Shqak. Sepse ishte ajo mania. Ishte ajo mania me i bërë gjërat mirë, me u inspiruar ke italianët, ke francezët. Po tani kemi arrit, besoj, ju si puna ime në gjithë Shqipërinë, një standard krejtësisht tjetër nga fillimi. Sot një huaj që vjen në Shqipëri gjen standarde? Po, gjen standarde. Dhe ne kemi një reputacion shumë të mirë online nga të huajt, dhe shikojmë dhe e përdorim shumë si njësi matëse, sepse ato janë, kupton? Rom, Tiranë, Shqak, ke plan tjetër? Po presku më krijohet në kushte për në jugën e Shqipërisë, sepse është një vend që e shikoj. Për në det. Po, për në det. Për në det, sepse besoj që është një vend që pjesa e bregut shqiptar, sidomos e jugut, është me interes të madh. Kur ta shikoj përshtatshme me një partneritet që mund të realizohet, që mendoj unë mund të realizohet, atje besoj që do jetë destinacion i radhës. Po, asnjëherë mos më thon asgjë, sepse Shqipëria është një vend shumë dinamik. Unë lëviz shumë, udhëtoj shumë dhe takoj shumë njerëz profesionistë nga gjithë bota. Dhe me këtë dinamizëm që po bëhet në Shqipëri, në shumë pak vende e gjen. Po, se dim si të shkoj, por shihni çfarë histori interesante. Nuk është historia fundim Gjepalit, është historia e shumë emigrantëve të fillim viteve 90, që hipën mbi anije, mbi gomone, kaluan malet në drejtim të Greqisë për një jetë më të mirë. Pjesa më e madhe, dikujt nuk i eci fati, dikujt e kapën në rojet e kufirit, në një pati fat, jo ashtë madhë në vendin ku është, ndoshta do kështë qenë më mirë po të që rezistuar Shqipëri, po një pjesë e madhe janë kthyer me krenarin e të dalit, ne i themi ja dolën. Ja ka dalë kudo në çdo cep të globit. Dhe ka qenë një me të vërtet, një diçka që më ka karikuar tej mase. Ajo për t'ja dalë. Po, ka qenë një shtys ekstrem për t'ja dalë. Në çdo cep të globit që shkoj gjithmonë del një shqiptar që thotë ja dola, u nisa kështu, po ja dola. Herën e fundit Costa Rica nuk kam për të harruar një djalë nga Vlora që erdhi më takoi dhe tha edhe këtu në Costa Rica ja dola. Fundim, faleminderit për hapësirën. Gjepali, Tiranë, Rom, Tiranë, faleminderit për hapësirën sepse ti je shkaku që unë kam ardhur në Shqipëri. Po, dhe unë bëra mirë që të ftova. Faleminderit. Faleminderit.